Të ulur në një tryezë, kryeministri Edi Rama dhe presidenti i ri Ilir Meta gjatë drekës që zhvilluan me veteran të lançit, shmangën komentet mbi situatën politike, por nuk arruan batutat për zgjedhjen e Metës në krye të shtetit. Teksa Rama e cilësoi atë përfaqësues jo vetëm të shtetit, por edhe të Partisë Demokratike. Meta ju përgjigj me premtimin e parë si president. Kam privilegjin që të jap fjalën presidentit zgjedhur, i cili për hir vërtetës fal talentit ti politik ka arritur të jetë sot jo vetëm përfaqësuesi juaj dhe i joni, por edhe përfaqësuesi i palës tjetër, gjë që pala tjetër nuk e pohon, por nuk e mohon. Dhe unë jam i bindur që me kohë do të filloj ta pohoj. Kështu që zoti Presidenti zgjedhur, jeni ftuar me një fjalën dhe unë po ulem pranë bashkëkryetarit të ri të Aleancës për Shqipërinë Evropiane, shoku tim Petrit Vasili. Duke falendëruar ish bashkëkryetarin tim të Aleancës, pasi unë nuk jam ai, vazhdon të jetë, dua të flas fare shkurt. Një nga themeluesit kryesor bashkimit evropian ka thënë përpara se të krye bashkimi evropian që jetojmë të gjithë në të njëjtin qiell, por nuk shohim të njëjtin horizont. Pra nuk ka president të zgjedhur, mos e ngatrojmë Amerikën. Si presidenti